Por çështjet tjera që shqetësojnë shqiptarët, sigurisht që edhe për çështjen e kufive detar, Shqipëria nuk boll ka humbur tokë dhe det, 12 milje Greqia Shqipërisë ja ka marrë në prevez dhe në art, apo për agjentën greke. Fatkeqësisht leja dhe njoftimi jon është refuzuar nga policia shqiptare me justifikimin e Covidit, ndërkohë që ne do të bënim një siç e kishim parashikuar dhe në shkresën që dërguam, duke mbajtur distancimin social me pankarta, me foni dhe të kishim mundësi që ne të sillim zërin ton. Fatkeqësisht më duhet të them që është i turpshëm dhe reagimi edhe arsyeja që ato kanë gjetë. Sepse ne shohim për ditë që bëhen asamblet e Edi Ramës dhe nuk ka asnjë lloj problemi, bëhen mbledhje partie, konferenca dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Sigurisht që nuk e zgjodhëm ne që në kohë Covidi bënim protest, por në kohë Covidi Greqia vazhdon të kërkojë 12 milionë shqiptare dhe vazhdon të na flasë me duart e forta. Më vjen keq që do të vendosemi sot jo përballë ministrit të jashtëm të Greqisë dhe para autoritetit shqiptare, por jam i keqardhur që jemi detyruar të vendosemi para vëllezërve tanë të policisë shtetit që paguhen nga taksa paguesit shqiptar, që jam i bindur që mendojnë si ne. Ne nuk kemi dalë për ata këtu. Ne nuk kemi dalë për të fshehur në këtë qoshe dhe për t'ja lënë vendin mikut të paftuar që vjen këtu për të avancuar agjendën greke për 12 miljet, për censusin, për ligjin për minoritetet dhe për shumë çështje tjera. Në këto kushte, po ju them që ne jemi të detyruar që ta vazhdojmë protestën tonë me të gjitha mënyrë.